Këtu, në ambient të pranverës e nërzuar, lindi idea për rëfimin mbi qytetin muze, qytetin e burimeve dhe të bukurive mbi Prizrenin. Duke kërkuar të kaluarën e ti, rruga me qoj disa kilometra me larkë në rafshin e Dukagjinit, ku në brigjet e drinit e bardh disa shekuj para erës së re, kanë jetuar dhe punuar dardanit pjestar të një fis ilir. Për ata dhe për jetën e tyre, sot dëshmojnë vetëm sendet e gjetura në varin e një princi. Mirë po, shumë karakteristikat e këtij fisi ilir janë ruajtur edhe gjerë më sot në veshin e banorëve të fshatit Romaje. Stërgjyshërit e tyre të vjetër të bajtur nga rryma pamshirshme e historisë, u nisën prej këtu që në pjesën jugore të fushës së Prizrenit, midis Drinit të Bardhë dhe Bistricës, të fillojnë jetën e Prizrenit të sotëm. Diçka më vonë, qytetin e kolonizojnë slavët. Prizreni bëhet kryeqytet i sunimtarëve sërbë. Nga ajo kohë, rrjedhin edhe këto gërmime të kishës së Shën Arhangjelit për shpirtjes së Cardushanit. Këtu është edhe varri i tij. Ndërsa në bregun e afërt, si dëshmitari e saj kohe qëndron qyteti Kështjell. Prej ditëve të para të Prizrenit është ruajtur edhe kështjela Kalaja, e cila gjatë ekzistimit e saj ka ndruar tri civilizime, atë Romak, të Mesjetës dhe Turk. E rrethuar me bedene dhe me kulla të shumta, shekuj me radhë kanë mbrojtur Prizrenin gjë në vitin 1912. Duke ecur me të tje rrugëve të historisë afër Kalas, arrita gjerë të kisha Shën Spasos. Kisha rrjedh prej shekullit të 14, ndërsa është për shpirtje e mbretit Milutin dhe aristokratit Mladen Vladojevic. Prej asaj kohë, rrjedh padyshim kisha më pasur me fresko, kisha e Levishës. Kishën e ngriti në gërmadat e tempullit të shekullit të 10 e mbreti Milutin. Përka arkitektura i takon monumenteve të shkollës sërbe Bizantine. Pjesa më e madhe e freskove është zbuluar në ditët tona në shtresën e trashë të Laçit, me të cilën kanë qenë të mbuluara me rasin e shëndrimit të kësaj faltorje në Gjuma Gjami, ka mesi i shekullit të 18. Një djalë i një muslimani duke i mbuluar me laç nuk mundi t'i përballoj bukurive të tyre, prandaj në freskon Endra e Jakovlit shënoi: Bebza e syrit tim është qerdhe e bukurisë sate. Në vitin 1455, qytetin e marrin turqit. Xhamia Kërk është monumenti i parë i cili në ngritën në Turqit në qytet. Ka fundi i shekullit të 15 është ndërtuar ura vjetër e gurit e Bistricës, e cila dikur ka pasur tri harqe.
në 1615 ka përfunduar ndërtimi i xhamisë së njohur të Sinan Pashës. Përka arkitektura vet i takon xhamive të mëdha të pasura me ornamentik të lindjes. Është ndërtuar kryesisht me materialin e monastirit të rënuar të Shën Arhangjelit. Shetia ime rrugëve të monumenteve historike të asaj kohe do të ishte manget nëse nuk përmendi xhamin e Gazi Mehmet Pashës, në kopshtin e cilës është ruajtur tyrbeja gjashkëndëshe. Në atë vite dhe shekuj me radhë ruhen do shkrimet e çmuara në gjuhën turke dhe arabe. Arkitektura turke i ka lënë qytetit një ndër hamamet më të bukura në Ballkan, hamamin e Gazi Mehmet Pashës. Në bregun e majtë të Bistricës, e ruajtur prej dhëmve të kohës, ngritet xhamia e Subi Xhelebis, e njohur sipas varrit të luftëtarit dhe poetit të madh turk Subi Xhelebis, i lindur në Prizren. Mirë po, krahas me rritin e qytetit dhe të ndërtimeve, të cilat kanë mbetur si dëshmitar me mes të epokës që i takojnë, është rritur edhe dëshira e popullit për liri. Një shkëndij në këtë përpjekje u ndez flak në përmjet të lidhjes e Prizrenit. E u thequr prej anës e Haxhi Ymer Efendiut nga Stamboli, lidhja ka pasur degët e veta në Kosovë dhe Shqipëri. Degën e Prizren e ka u thequr Abdul Frashëri. Edhe pse rezistenca vitit 1878 kundër Imperatorisë Otomane nuk ka zgjatur shumë, shkëndija lindur ka dhënë një nxitje të re për luftë kundër obrimit. Perioda midis dy luftrave botërore i takon lëvizjes së fort punëtore. Veçanërisht dallohet Ilija Krasojevic me profesion gjykatës ndërsa me parime antar i Partisë Komuniste Socialiste, siç ka deklaruar vetë para gjyqit të shkallës së parë në Çaçak. Edhe një emër është i lidhur për lëvizjen punëtore, emri i njeriut me çantë të madhe Haxhi Ymer Lutfi Paçarizit, aktivisti të organizatës së Partisë Komuniste të Jugosllavisë, e cila ka vepruar në të gjitha poret e jetës qytetare. Është njohur dokumenti i saj në vigjilin e zgjedhjeve të vitit 1919, proklamata e Klubit Komunist të Prizrenit. Popujt e Prizrenit e kanë pritur vitin 1921 të vendosur dhe të përgatitur për luftë kundër okupatorëve fashist. Në këtë luftë të vështirë katërgjeçare lindën shumë heronj të njohur dhe të panjohur. Në hyrje të shtetit humbën jetën e vetë edhe heronjit e popullit Boro dhe Ramizi, për cilën dëshmon kjo përmendore impozante. Dhe gjesa ende i mbledhi për shtypjet nga shetia në përhistorinë e qytetit para me del Prizreni i ri. Shikoj dhe admiroj projektantët dhe ndërtusit të cilët këto ndërtesa të reja me aq mjeshtri kanë ngëshëtuar me të vjetrën. Dhe në atë rast nuk kanë ndërprerë jetën e shtëpive të vjetra, në të cilat mbretron edhe me tutje harmonia midis banorëve shumë nacionalitetesh të qytetit. Shoqëria e re po vazhdon arsimimin e filluar ka herë, sepse qysh në vitin 1836 hapur shkollat e para,
Menimi 871 e fillon punën shkolla normale, ndërsa menimi 909 përdorën gjermet e para Shqipe e para një kohë punon shkolla lartë pedagogjike. Objektet e reja industriale të tekstilit, të lëkurës, të ushqimit, e tërë kjo është një kuror figura shtënjetit e plot të cilat paraqesin pulsat e këtij qyteti të lashtë. Qysh moti njohur si qendër e fortë tregtare, qyteti edhe me të tjerë zhvillon këtë tradit në përmjet të rjetës së zhvilluar tregtare, me së tepërmi në përtregjet e gjëra çdo të mërkure. Ditët e mërkura të Prizrenit do të mëmbesin të paharruara. Këtu nuk bëhet vetëm tregti. Kjo është ditë kur vjen gjetë shkëmbimi midis fshatit dhe qytetit, gjetë shkëmbimi i madrave, mendimeve dhe risive, miqësore dhe qëllimire. Ajo që e bën Prizrenin të njohur në botë është zetaria e tij. Pas ardhjes së turqëve, zetaria në fillim stagnon gjë në shekullin e 17, kur përsëri zhohet dhe mbetet gjë në ditët e sotme. Vektoret e mëndafshit të Prizrenit, edhe pse tani me pak, janë dëgjuar motin e botë. Shtambegjit, farkataret, mbathtaret, bojagjit, samargjit, saracet dhe shumë të tjerë, kjo është karakteristika e zetarisë e Prizrenit. Ajo që më së shumti të roqi dhe menin time janë prodhimet filigrane, të mrekullueshme dhe të shtrenjta, të çmuara në vend dhe në botën jashtë. Krijuesit e tyre me fije të argjentit çëndisin ëndrat e veta, duke materializuar në formë roshësh të ndryshkura dhe të shkëlqyeshme, të bylizykëve, të thikave në kano, të shpatave dhe të tërë begatisë të cikrimeve të stolisura. Edhe vreshtaria zhvilluar moderne plantaje është pjesë e sotit, pjesë e ngritjes dinamike të saj. Mirë po, Prizreni nuk është vetëm ky, ai është oazë pushimi dhe vizitës e turistëve. Takuar turistë shumët në këndin e këndshëm të autokampit, në objektin atraktiv hotelier Pojat, ndërsa në mbrëmje, kur i lodhur nga shëtia ditës dhe vizitat, kërkon një kënd pushimi e gjenje në terasën e Therandës. Se ditëve të tjera vizita vazhdonte, që shikohet edhe ndër një rrugë gjëra të tjera e paparë. Që të përgjohet së paku për një moment në këndin e vetër sierrave të këtyre shtëpive të bukura, të krijuara për dëfrim të qetë.
kudyrt, e të gjitha shtëpive janë gjithë një të hapura për misafirin që lëmir. Muret që i rrethojnë këto vjetërsira kanë mbetur vetëm simbol i së kaluarës. Më pritën ëmbël që t'mi tregojnë vepat e së kaluarës. Mi hapin dyrë të jashme dhe të brendshme, të cilat qonin në jetën e tyre familjare. Kam qenë i pranishëm në gostitit e Aliu, Hasanit dhe Draganit. Ja, kështu e kam përjetuar Prizrenin, kështu e kam parë dhe shënuar. Nesër do të lëshoj, por jo me si huaj, ai më ka bërë mik, i çmuar dhe i nderuar. Sigurisht kam jetur edhe shumë shka pa u thënë, sepse ka qenë vështirë prej atij thesari të begatshëm dhe të shumëllojshëm të së kaluarës dhe të sodit, me përfshirë krejt në këtë rrëfim. I cili lini një ditë të pranverës, në burime dhe në kopshtet pjullzuara.